Diplomatët amerikanë në Tiranë pohuan sot se Shqipëria po punon shumë për reformën në drejtësisë dhe reforma zgjedhore u bë një projekt kombëtar që po ndiqet nga qeveria, opozita parlamentare dhe partitë opozitare jashtë tij. E ngarkuara me punë ambasadës së Shteteve të Bashkuara në Shqipëri, Leila Moses Ones, tha se drejtuesit e Shqipërisë kanë zgjedhur të bëjnë kompromis për hir të së mirës së përbashkët. Ajo i bëri këto komente në konferencën Politika e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Ballkanin Perëndimor, organizuar nga Universiteti Mesdhetar në Tiranë. Shqipëria është tashmë një vend kandidat. Kjo nuk ka ndryshuar. Puna që duhet të bëhet nuk ka ndryshuar. Shqipëria do të fitojë një vend në radhë të shteteve anëtare të BE-s duke dyfishuar përpjekjet për zbatimin e reformave në drejtësi, fshirë korrupsionin dhe fitore mbi plagën e krimit të organizuar. Kjo ka të bëjë me vlerat, ka të bëjë me sundimin e ligjit, ka të bëjë me begatin dhe mundësin për qytetarët shqiptar. Ndërsa kryeministri Edi Rama tha se Shqipëria dhe Shtetet e Bashkuara kanë një marrëdhënie të veçantë dhe se Washingtoni i ka mbështetur shqiptarët për afro një shekull qysh nga fillesat e shtetit shqiptar. Reformat e Shqipërisë, tha, i nuk bëhen për Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo Bashkimin Evropian, po për vetë popullin shqiptar. Shqiptarët në përgjithësi dhe Shqipëria në veçanti nuk kanë asnjë rrugë tjetër përveç se të ecin në rrugën e vetme që ka piketuar historia jonë dhe që është e trashëguar si amanet në gjithë vetdijen e kombit tonë, pavarësisht periudhave të ndryshme historike, herë të zymta, herë me më shumë dritë, që është rruga drejt Perëndimit, drejt Bashkimit Evropian, në aleancë strategjike me Shtetet e Bashkuara dhe me Bashkimin Evropian. Forci theksuan se vitin tjetër Shqipëria pritet të marrë kryesimin e radhës së OSBE-s dhe se si me mbështetjen amerikane dhe evropiane do të angazhohet për të trajtuar çështjet e krizave të mpreta, si lufta kundër terrorizmit dhe ekstremizmit të dhunshëm, për krajnë rolin të grave në zgjidhjen e konflikteve, rinjen dhe kontrollin e armëve. Në konferencë mori fjalën edhe analisti i njohur i zhvillimeve të Ballkanit, Daniel Server, i cili e vuri theksin në zhvillimet politike të Kosovës. Në para zgjedhjeve të 2020-s në prillit në Serbi, nuk shoh avantazh për Kosovën që të jepet këtij presioni. Prishtina duhet të jetë e gatshme të mos pranojë një marrëveshje të keqe për të marrë një marrëveshje të mirë. Marrëveshja e keqe është ajo që dëmton sovranitetin e vendit dhe integritetin territorial. Por një marrëveshje e mirë do të lejojë decentralizim të gjerë dhe vetë qeverisje për komunitetet e Bakicës. Oratorët vlerësuan si parimore qëndrimet e Shqipërisë për zhvillimet në rajone dhe më gjerë, duke shërbyer si një faktor paqe dhe qëndrueshmërie. Konferenca politika e Shteteve të Bashkuara në Ballkanin Perëndimor bashkoi rreth një dryeze shumë studiues dhe figura të njohura të politikës dhe diplomacisë. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.